Çon për një kontejner marec. A po kupton? Ka thonë, hajde mos e çelni vorre ju, shkoni i runi qetë, se pa punë si vlajna. Që si hajgare. Unë se kuptoj atë njeri, çfarë njeri është. Dhe që tash i bënë mjetet, që tash e thanë largonë. Për parim Rama me atë drejtorin nuk i ka ble, ato janë paret e popullit. Po s'di çka ka ai njeri. Çka ka me kompaninë ai njeri. Pa pare s'punon kurkush. Për veti si kryepunëtor e kom rrogën, na jena tu i lyp drejtat e tona. Deri sa na përmbushen gjithat kërkesat, na nuk tërhiqmi. Sa i përket që një javë ditë jena, ku është s'u donë me na dhonë naj fare, s'na ka thirrë kurkush me shku çka po bohet me neve. Çon për një kontejner marec. A po kupton? Ato pare që i vinë, ato pare vinë dal ka dale. Na jena 900 punëtor. Llogaritet. Qoftë që e marrin privat, kompanitë privat, Prishtinën neve, çka na jet? S'na jet kurgjë. Na s'kena çka bojna, një 900 punëtor janë. Nuk është pyetja për shembull si privati që ka, që e kryen mundohet me kry shërbimin me 10, 15 e s'i intereson. Sindikata na kanë thonë, aj se ju çojna juve me kqyrë qetë, me qelë vorre, që si, ka bo hajgare. Para minuti. Unë se kuptoj atë njeri, çfarë njeri është. Dhe neve më na i kthy borxhin që 5 muj që s'ka pagu. Neve këta ligjin vetë e kanë bo, na s'e kena bo ligjin. Një janar u marë prej komunës që na mi morë paret prej qytetarëve. Ky u dolë dhe ka kërku prej qytetarëve mos ja paguni pastrimin. Po, si ndërmarrë, se na tonë krejt Prishtinën e ka pas ndërmarrja jonë. Po që tash u janë dalë këta, kishe janë bo ma të meqëm, të para menu, hajtë se po jepmi privatit. Na s'kena pas edhe teri që tash edhe mjetet, që tash i bënu mjetet, që tash e thanë largonë, na s'kena pas me vite kontinjera. Po me vorre, sindikata kur u shku edhe ka thonë, hajtë mos e çelni vorre ju, shkoni i runi qetë, se pa punë si vlajna. Që si hajgare. Këta e kanë marrë këto, këta po menojnë që komuna është e tyne. E këta se din, se komuna është e krejve qytetarëve. Unë për veti po foli, për veti si kryepunëtor e kom rrogën 471 euro. Pa të bukës. Bukës që ato më të takojnë 115 euro, 110 euro. Edhe diçka natës që kena do orë që paguhen shtesë. Po, unë si kryepunëtor e mrri rrogën te 670 euro. Që na kop ka njëherë festa, me bo na i kop na i fest, për shembull që i qëllomi në punë, që janë festat edhe mrri edhe 700 euro. Po, e pak është, po edhe që ato po dojnë më na hjek. Para minuti. Pak është sa dush, po edhe që ato më na hjek, na s'kena kështu që. Tu ka punëtor që i ka punu që në mas luftës, para luftës. Janë të bo hajgare. Për besë janë të bo hajgare me neve. Ta më një nreqëm pak punë, kamionat, i blejtën kompania jonë do kamiona, i morëm 6 kamiona, njëherë na premtun jav jep mi 8, na i nalën 2, veç janë të bo hajgare me neve. Edhe kamionat që i ka ble, për parim Rama me atë drejtorin nuk i ka ble, ato janë paret e popullit. Pej xhepit si kanë dhonë, qoftë si kanë dhonë pej xhepit e t'jepin kujna dush. Ata janë paret e qytetarëve, Prishtinës. Po s'di çka ka ai njeri, çka ka me kompaninë ai njeri. Na kanë thonë, drejtori s'pe menaxhon mirë, po na drejtorin nuk e kena pru. Drejtorin na i kanë pru vetë, as na ka pyet kush kur e kanë pyet, kur e kanë pru drejtorin. Vetë e kanë pru, vetë ta hjekun. Na s'kena kurgjë me drejtorin tonë. Ai sa ka pas mundësi, ka punu. E kurkush pa pare nuk punon. Sa e drejtori, unë shumë mirë e kom ditë cilën dush bere, qoftë që nuk na përkro komuna, qoftë që nuk na jep mjetet e tona, bere ka dush, kurkush nuk vjen mi pru 20 milion. Po e është të bo hajgare. Për besë. Në qoftë që i kish kompania jonë, ti para menon, qoftë që i kish arrit suksese, për parim Rama kish thonë suksesi jem është. Dështimi është i kompanisë, unë s'po muj me kuptu atë njeri. Ai ka dështu, jo kompania. Pa pare s'punon kurkush. Na mujna me punu pa pare 10 ditë e 15 ditë. S'po me pas naftë. As kena naftë, as kena kurgjo hiq. Është u bo hajgare, del ai me gazetar fol, ja kina afru 1.5 milion, hajgare. Këto janë hajgare.